Kriza globale tani më ka përfshirë edhe shtetin e Kosovës, ndërsa rritja e çmimeve vazhdon. Një rritje 3 herë më e madhe e çmimit ka ndodhur edhe tek inputet bujqësore. Agronomët thanë se këtë vit bujqit kanë dyshimet e veta, sa kanë llogaritë të mbjellin. Kështu u shpreh inxhinieri i bujqësisë Xhelal Luma. Kanë fillu interesimi është kogja i lartë, shemull për çmime të rrëth impute, mirë po fillimi, faza po koha e fillimit të mbjelleve, sidomos të misrit të endes nuk ka fillu, faza optimale për mbjelle, mirë po interesimi për mbjelle është të fermert. Po vret, kriza po vret edhe të fermert, të unë për arsye se çmime të impute janë kogja të larta, me krasu me vitin e kalum gati janë tre fishu, edhe kjo po ndikon të fermert, për arsye se shumica për tyne po deklarohen edhe po thënë që si vjet nuk pas ka llogari për me mbjell. Kjo rrjedh apo është pasoj e çmimeve shumë të larta, sidomos edhe te farnat, edhe te plerat sidomos. Plerat është çmime shumë i lartë. Luma tha se kove të fundit i ka rastisur të shosh shumë toka të pambjellura në regionet të ndryshme. Tutje shtoj se mendon se bujqit po dyshojnë se nuk ka llogari të mbjellin, ndërsa ky i fundit mendon ndryshe. Nëse ne vazhdojmë të mbjellim, atëherë krizë nuk do të ketë, por nëse bujqit vazhdojnë me këtë ritëm, atëherë do të mvaremi vetëm nga importi. Unë po e deklaroj një fjalë të një tafërmit tim, i cili thonte që kur vjen çështja e buka nuk duhet shikohet lapsi. Logaria është ata që mbjellin, faktikisht levardia do të jetë e mavonshme. Për arsye se me ngritjen e çmimeve të inputeve, ngritet shembull çmimi edhe i miellit edhe i bukës. Kështu që ai që mbjell gjithmonë është në fitim. Neve në karasis kove të fundit për me dalë në teren shumë. Edhe kemi dalë në përfushat e regionit Ferizajt, po dhe të regionit Gjilanit. Ata që kemi po në teren është, mos tem, mizerje, po është përkeqardhje, për arsye se në për fushat e regionit Ferizaj dhe Gjilanit, as 40% fushave nuk mbilet. Kështu që marja me këtë lëmi është mëse e do mëzdoshme, për arsye se ne jemi të mbarëm nga importi. Derisa ne nuk e mbjellim në fushat tonë, atëherë ne jemi të mbarëm nga importi. Ndërsa importi po shqiet që një blokat prej shteteve tjera neve do të na kushton edhe me punë bukës. I pyetur se çfarë duhet të bëjë qeveria për t'u ndihmuar fermerëve, ai mendon se qeveria tashmë ka marrë masat e duhura për subvencionim. Po zgjidhja faktikisht qeveria është ka i subvencionon sipërfaqet bujqësore. Edhe në bazë deklaratave të kryeministrit po shihet që do t'i si vjet do t'i subvencionoj mbjelljen me gron në vlerë dikon 470 euro, sa kam ndëgju për mes medjave. Kjo është një shifër shumë e mirësardhëm për fermert, me gjithë që ndoshta prap do t'ketë vend për ankesa. Së fundi, qeveria e Kosovës ka ndarë një buxhet për bujqit, 8 milion euro për grurin, misrin, fasulen dhe pataten. Do të subvencionojnë inputet bujqësore për plerim pranveror në vlerë për 150 euro për hektar, për grurin, ndërsa me nga 100 euro për hektar për misrin, fasulen dhe pataten.